Pani sugjeron. Jam shumë e kënaqur që kam në krahun tim se po kujtoni me Arianin. Prezantoje të lutem. Fillimin Arian Dela që është një nga ekspertët më të mirë të fushës së arsimit, të lartë. Po e bëj unë prezantimin sot për ty sepse kam kemi punuar bashkë kur unë kam qenë zëvendës ministre dhe Arian ishte drejtori i arsimit lartë, kemi pasur një eksperiencë shumë të mirë dhe jam shumë e kënaqur që institucionin që merret me menaxhimin e studentëve e drejton Ariani që do të thotë tashmë është me besoj që ka realizuar gjithë pritshmërit për të patur fleksibilitetin e studentëve. Shumë e rëndësishme është dita këto 4-5 ditë, më duket, 6 ditë, që do filloj faza shumë e rëndësishme e aplikimit. Arian, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Këna i si, faleminderit Nora. Tani është momenti që bëhet ndarja, bëhet përzgjedhja, bëhet zgjedhja e universiteteve, pra ka kaluar fazën e formularit, apo jo? Jo, faza formulare sa po fillon? Sa po fillon? Sot hapet formulari A2. A2, klas për A1-shit. Pra A1-shit është mbyllur. A1-A2 është formulari cili është paka shumë për para momentit të për të kuptuar trendin? Maturës, për zjo, është për para momentit maturës për zjedhe e provimit me zjedhje. Dhe A1-Z që është për maturante që kanë mbaruar vitet e kaluara dhe duan të vendosin të aplikojnë për universitet. Do ky është një proces që fillon nga janari dhe ka disa hapje portale që bëhen nëpërmjet QSA-s dhe pak a shumë kemi një numër pak më të lartë këtë vit. Jemi janë rreth 31.000 maturant, 27.000 janë të maturës këtij viti dhe rreth 4.000 nga A1-Z maturë viteve kaluara që mund të aplikojnë formalisht me formularin A2. Aktualisht kemi, nëpërmjet procesit administrativ, janë rreth 20.000 maturant që sot kanë drejt aplikojnë, dhe që kanë shprehur dëshirën për të vijuar studimet. Dhe nga dita sot me hapet portali, pesë për një orë do të hapet portali, dhe deri ditën e diel në mbrëmje, ora 24:00, portali i hapur, 24 orë i hapur, mund të aplikosh në çfarë do lloj kohë, dhe kushtohet maturantët që ta marrin me qetësi dhe procesin e aplikimit, sepse hidhen gjithë në momentin e parë të aplikojnë. Është mirë që të shikohet, domethënë të shikojnë ato pjesën e kritereve të universitetit, sepse mbasi jo të gjithë janë informuar gjatë këtyre 2-3 javëve. Mos ta marrë sepse ndodh ndonjëherë që serverat dalin të bllokuar, ndoshta nga numri. S'ka fare problem serverat, sepse jemi rreth 8 vite që bëjmë këtë proces dhe nuk ka pasur asnjë probleme. Okay. E vetme gjë këshilla ime është sepse në momentin që ti e konfirmon atë përzgjedhjen, nuk mund të kthesh dot mbrapa. Domethënë në momentin që mund të rieditosh. Jo. Domethënë ke kohë për sa nuk e ke konfirmuar atë aplikimin A2 që të ndryshosh programin e studimit. Prandaj do të thoya merrni me qetësi 6 ditë kohë për ta bërë përzgjedhjen. Sa alternativa ka për të?